Aber man hat mir Lubak. Ja? Go, hör zu mir. Lea pak let lung zu Gina. Schui bete. Geht spiel. Gule Mora. Ich kann mir mal in Sagen, ich hab ein Zeit, wo? In Sagen. Und da ist die Spuch gereit. Oh, nun, mein Gehut. Tore? Und dann ein Pagiasch. Jo, bërë që e ponar, ftoft. Unë një me, është kënë të bërë gjyshin në rrejtë. Jo, mëra, e mirë të, shumë e bërë gjyshin në rrejtë. Rrën, rrën, në ajtë më stanin të, edhe e marrë në ajtë. Qënë? Hajde të bërë gjyshin, lëmë bërë gjyshin, unë mërë që do, unë mërë që do. Hajde, hajde, hajde. Marë, rrëjma. Po e mërë vërë bërë gjyshin që unë në rrëjma se mos më në rrima pëse mos pëjësha në herë, u bëhë mirë që në rrima e që pëjësha ka herë. A dhe më temre se dhomë. Që që të një kur për të më mrajët mëme, dhe me këmi tim për të nalë të rrimë të në dhomë. Mo në rrëmë si buken, mo, kur dhe në dhomë mi, dhe honi në krymë. Gjesh, aj, të bëmë gjesh të rrëve në tinki vinkin. Tinki vinkin? Tinki vinkin. Shko? Po, Lil, ma mirë drego në Hirushën. Mirushën? Mirushën, kush është kje qikë se s'pëndjitë? Hirushën, Hirushën. Po? Ajo. Kush është kje? Këtë buta e një. Këtë buta e një, po që s'tanë gjahë unë, bëti hova. Dhe t'i këtë dëndimë që farë Mirushën që të bedu ti. Shtrajë që tu, shtrajë që tu. As qikore, as tim, as qukulloda. Aho, dhe me se? Shë, vlatemi, Kullë në konë në njeri. Kommen Sie! Që po më duket mu që rrugë në e këpilë e kemë hupë. Ja. Që ke rrugë që apëshjet që kemë kalu nërë kësaj. Na tash të mështutë, rrugën e kemë sigurët. Ma. Hukur të njësës ku në faqizmet edhe zotët i që i luftë. Ode. E që ka janë ta faqizmet? Faqizmet? Ka janë? Sikur shkijet, ja. Shkijet e mazi se këta. Na, dhe jina kundra. Fascista. Na jem komunista. Komunista jem na. Komunista, që fali vylli këtë, është komunista. Komunista. Na jem komunista, kundra fascizme. A fascizme, së është të kërë shkijet? Shkola rrugë, dënse. Shkijet e ma të dërë. Kamë në zihja? E me në zihja? E të shkënej bëllu. Jënë zida. Shnel! Dëzë. Guten Tag. Ich bin Offizier Hans. Wo sind das? Ich habe Offizier Hans. Was bedeutet das? Wir haben hier Schule geöffnet, Frieden gegeben. Was bedeutet das auf Kopf?
Po thot morë do të një orë dhe kom drejt shkolla, ja kem botë në atë mirat, qaj keni këto plisa në krytë? Jo, jo, ka të zëjnë, në plisat jenë në shqiptor, shqiptor. Albanisht. Edhe... Ja, i të falj. Kundra fascizmit, me komunistën jenë, komunista kundra fascizmit. Zizim komunistën, e? Ne. Ja, unë jo, valla. Va spedoj të dasa fë kopë. Po ma kanë dhonë. Ma kanë dhonë, qësh... Ne. Në Bavakia nuk jena hiç komunista, po kundra fascizmit po. Se fascizmi goti sikur shkall. Haldi klape. Çlegoj. Bak. Dogna pa u rrugën dogu. Er sieht schon aus, ne? Ja, kam orma. Kam vetë atalltie po ato. Übersetzen Sie. Wollen Sie ein paar Minuten mit uns oder schießen? Was hat da mir nicht mehr da? Nicht so nehmt Vogel mit Puschkatow. John, was leja? Puschkatow nur Heroike. Puschkatow. Gehen Sie da. Komm. Meine Herren, zum Schießen bereit. Und Feuer! Sehr gut. Lund, desiburat, pau korit e pau përstënume. Die Albaner seid ein schönes Volk. Wollen Sie ein paar Minuten mit uns und meinen Kameraden oder schießen wir Ihren Freund? A pracer tu se kruktina. Mas prano, mukorit, pushkatov. Ja dhe shepja tham, pushkatem. Mirë, mirite. Meine Herren, zum Schießen bereit. Feuer! Sehr gut. Wollen Sie mit deinen Freunden schießen oder? Allahi, das jeder Amel ist alle gesagt in der Riech. Aber mir mehr nur noch nicht dit. Kommen Sie mit uns. Ani Hans, tash ma si skokush me kalzu, shkujmë ka dush, gjysht ki shqetë. Gjysht, gjysht, e qo u me ty i tëne, a pështu dhe? Po, jo, muhe, unë përshkatu një heroike. Edhe vesh, një këmë dalë me gjyksh për para, i këmë shpërtheku pullët të këmisën të këmë qelë gjyksin. Për, një batarë i këmë të të sikur liqësin. Babdyshe, prime, babdyshe, prime, babdyshe, prime, atë farë në që kemë babdyshe në kërëta. Do e shona, shkërëpik sa dhjesë e marën veshkëta. Shfarë prime, shfarë burë e më konën. Dhe vëllohi morën për ta, morën e për mund.